Starti aktiviteteve kombëtare të volejbollit në këtë fillim viti është në Prag. Do të jetë Kupa e Shqipërisë në volejboll për meshkuj dhe femra, aktiviteti I parë zyrtar që do të çelë si parin e aktiviteteve për këtë vit. Në volejbollin e vajzave, çiftet pjesëmarrëse të Kupës së Shqipërisë në këtë edicion janë Teuta Tirana dhe Barleti Volej Partizani. Vajzat dursake në ndrejtimin e trajnerit Edmond Jazexhi kanë nisur procesin stërvitor në ditët e para të janarit, kryesisht të përqendruar në stërvitje në aspektin fizik për të ruajtur formën sportive. Do të jetë I njëjti grup vajzash që mbylli edhe fazën e parë të kampionatit, fazë të cilën Teuta e mbylli në vend të katërt, pas Barleti Volej, Tiranës dhe Partizanit. Ndërkohë në këtë fazë të dytë, skuadrës I bashkohet edhe Rozal Baguza, volejbolliste dursake kjo e cila në fazën e parë nuk ishte pjesë e Teutës. Trajneri I Teutës Edmond Jazexhi flet për përgatitjet e skuadrës dhe objektivin për këtë fillim aktiviteti. Mas përfundimit të fazës parë dhe të gjithë finaleve të kupës, ekipi më është nështruar një mini fazë përgatitore. Kuptohet, kjo është zhvilluar me intensitet, tash I kemi filluar veprimet tekniko-taktike të ekipit, përgatitemi për fazën finale të kupës, shpresojmë që të jemi edhe pjesëmarrës, pse jo edhe të finales. Në përgjithësi forma sportive si ju duket lidhur nga ajo që keni parë nga proceset dhe seancat servitore? Po kuptohet, mbas fazës përgatitore, forma e ekipit gradualisht vjen në ngritje. Jemi edhe 2 javë larg finaleve të kupës, besoj se forma maksimale e sportistëve do të vi mbas 2 javësh kur zhvillojnë ndeshjet. Kupa e Shqipërisë do të diskutohet në datat 4 dhe 5 shkurt, ku dy skuadrat fituese të ditës së parë do të diskutojnë mes tyre një ditë më pas trofeun e kupës, ndërkohë që faza e dytë e kampionatit nis në fund të muajit shkurt.